kryesia e Partisë Demokratike Tiranë, ka vendosur që protestën e rradhës, pas protestës mallështore të datës 12/3/2015 të organizuar në Tiranë, ka vendosur që të shtrijë protestat e saj edhe në përrethet kryesore të Shqipërisë. Domosdoshmëria e kryer protestave ishte sepse Partia Demokratike si parti e opozitës po menaxhon me kujdes situatën dhe zemërimin dhe reagimin qytetar ndaj kësaj qeverie, ku për hir të vërtetës skandalet e fundit në kupolat më të larta të qeverisjes, të parlamentit dhe të institucionet kryesore të shtetit vërtetuan dhe konfirmuan akuzat e përsëritura në kohë nga Partia Demokratike, qoftë në parlament apo nëpërmjet konferencës së shtypit. Përballë kësaj situate të masa të rënduar ekonomike, si papunësia, kriza ekonomike, rënja e besimit, rënja e konsumatorit dhe shumë elemente të tjerë, reagimi dhe zemërimi qytetar ka arritur ato nivele ku përgjegjësia e Partisë Demokratike ishte më së domosdoshme për të ndërmarrë një iniciativë të tillë në interes të demokracisë shqiptare dhe të qytetarëve shqiptarë. Dursakët për fatin e mirë e kanë konfirmuar me fjalë forcën, dinjitetin dhe përgjegjësinë e tyre, sidomos dhe reagimin ndaj kësaj klase politike që sot prej më së dy vitesh po keq menaxhon politikisht, ekonomikisht dhe administrativisht pushtetin. Mjafton të përmendim datën 22 nëntor dhe datën 12 mars të dy protestave madhështore të organizuar nga opozita në Tiranë, ku qytetaria dursake dhe Partia Demokratike dhe strukturat e saj kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Pjesëmarrja e qytetarisë dursake ka qenë në nivele të jashtëzakonshme. Me 21 mars do të fillojë pranvera e munguar prej 15 vitesh në Durrës. Me këtë rast gjej rastin të falenderoj qytetarin dursake, qytetarë dursake, strukturët e Partisë Demokratike, t'i falenderoj dhe t'i bëj thirrje për një pjesëmarrje sa më masive, sepse nëpërmjet pjesëmarrjes dhe masivitetit ne ditëm t'i tregojmë kësaj klike të klani oligarkësh që themin dal. Jam i bindur kontaktet, mesazhet, organizimin strukturave dhe pjesëmarrjet pafund të qytetarëve në takimet që kemi organizuar, jam i bindur që do të jetë një nga protestat më madhështore që mund të ketë organizuar Partia Demokratike e Dega Durrësit në qytetin e Durrësit. Këtë qytet ja kemi të gjithë borësh. Ndaj i ftoj qytetarët dursak të gjithë të marrin pjesë. Ka ardhur momenti t'i themi stop shkatërrimit të qytetit tonë. Një qytet që në drejtimin 15 vjeçar të majtë humbi vlerën e tij më të bukur të dhuratë natyrës, turizmit. Një qytet prej 15 vitesh që po i shkatërrohet nën toka çdo ditë. Të gjithë ja kemi borx të ruajmë dhe të mirë administrojmë këto vlera që kanë ngelur. Ne do t'i rikthejmë dinjitetin qytetit tonë. Një orë dhe më parë.